Dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, sot duhet të trajtoj një temë në lidhje me shenjtorin më të madh që kisha në ortodokse nderon, atë siç edhe e ka cilësuar vetë Zoti Jezu Krisht, njeriu më i madh që ka lindur nga barku i gruas. Do të flasim sot për personin e Shenjon Parencë dhe Pagëzor, ku kisha në ortodokse sot, pa datën 29 të gushtit, nderon edhe prerjen e kryes së ti. Shenjon Parencë dhe Pagëzor është një nga shenjtorë më të mëdhenjë të dhjatës vjetër dhe të dhjatës së re, dhe siç e cituam më përpara, njeriu më i madh që ka lindur nga barku i gruas dhe në renditjen qellore, vjen i dyti mbas tërshendës virgjeshë zonja Shëmari. Dhe kisha në ortodokse nderon në mënyrë të veçantë Shenjon Parencë dhe Pagëzor, dhe ai nderohet gjithmonë me himne, me shërbesa, dhe aq më tepër nderohet me ikona. Ikona ti është gjithmonë në krah të Zotit Krisht, sepse ai cilësohet si zëri i fjalës, kandili përpara diellit dhe diellit të drejtësisë, Zotit Krisht, lajmëtari i mbretit, flet për mbretin, për Krishtin, miku i dhëndrit, parendësi dhe pagëzori i Krishtit. Pra, të gjitha këto janë atribute të nderuar, lavdëruar Parencit, Pagëzorit, Shenjon. Dhe vetë kisha e nderon në mënyrë të veçantë Shenjon, Parencë dhe Pagëzor, 6 herë gjatë gjithë vitit liturgjikal, ku neve blidhemi në nderim dhe kujtim të këtij shenjtori të madh, sepse, si shtash, është një shenjtor shumë i madh dhe që kisha e nderon në mënyrë të veçantë. Ne nderojmë atë në datën 7 janar, që është mbas Epifanis, po ashtu e nderojmë në 23 shtator, që është zënja e ti, e nderojmë në 24 qeshor, që është lindja e ti, e nderojmë në 29 gusht, që është prerja e kokës, si që e nderuam edhe sot, po ashtu më 24 shkurt, që është gjetja e parë dhe e dytë dhe e kryes së tij, dhe 25 maj gjetja e tretë e kokës së tij. Pra, shenjtori që nderohet më shumë në këto shërbesa, në këto ditë brenda vitit liturgjikal. Pse kisha e nderon kaj shumë? E nderon sepse vetë Zoti e nderoi atë. Në fjalët e Krishtit thuhen këto, kur Jesu i nisi të thot turmave për Ioanin: çfarë keni dalë të shikoni në shkretir? Kallam që tundera, po çfarë keni dalë të shikoni? Njeriu e mbështjet me rroba të buta, ja ata që veshin rroba të buta banojnë në përpallate mbretërore. Atëherë çfarë dolët të shikoni? Një profet? Po ju them se është më shumë se një profet, sepse ky është ai për cilin është të shkruar: ja, unë po dërgoj lajmëtarin tim për para fytyrës sate, a i të ta bëj gati rrugën për para teje. Në të vërtet po ju them, ndër ata që janë lindur prej gruas, nuk ka dalë kur ndo një më i madh se Jon Pagëzori, por më i vogli në mbretërinë e qiellit është më i madh se a i. Dhe në datë që ta pranoni, a i është Ilia, që duhet vi, kush ka vesh për dëgjuar, le të dëgjoj. Prandaj kisha në ortodokse, duke mbështetur në fjalët e Krishtit, e nderon në mënyrë të veçantë këtë personalitet kaq shumë të madh, që është në kufi të dhjatës së vjetër dhe fillimi i të dhjatës së re, dhe ashtu si na thuhet edhe te psalmet, i drejtit do të kujtohet për jetë. Profeti Parencë dhe Pagëzor, një personalitet kaq shumë i madh që lindi nga dy prindër të shenjtëruar, siç ishte profeti ose kryeprifti Zaria dhe nëna e tij Elisabeta, që ishte i mbushur me shpirtin e shenjtë që në barkun e nënës së tij, dhe ishte ai pra që e nxiti nëna e tij Elisabeta që të thot ato fjalë kur ajo u përshëndet nga virgjeshja zonja Shëmari. Dhe Elisabeta tha
kush jam unë që të më bëj vizitë nëna e Zotit, sepse me përshëndetin sate, foshnja që kishë në barkë, ose foshnja kërceu në barkun tim, dhe luma jo që i besoj Zotit, dhe ti e bekuar mbi të gjitha gratë. Dhe këto fjalë të Elisabetës ishin fjalë të thëna nga shpirti i shenjtë, por shpirti i shenjtë banonte në embrionin që mbante Elisabeta, pra banonte tek Joani si embrion. Pra, që në stadin embrional, a ishte një profet i mbushur me shpirtin e shenjtë. Dhe si pas etërve të kishës, kërcitja që Elisabeta ndjeu në barkun e saj, nuk ishte gjë tjetër vese një përulje e Joan Parentesi Pagëzor për para Krishtit, i cili si embrion ishte tek Virgjëresha Marie. Zakonisht, fëmia, deri në afërsisht në muajin e nëntë, qëndron me kokë lartë. Pastaj, kur afrohet muaj nëntë, shkon me kokë poshtë, sepse ka për të dalë nga mitra e nënës. Por, në qastin kur Virgjëresha Marie bën vizit tek Elisabeta, ajo ishte në muajin e gjashtë, dhe shikoni që Joani, si embrion, bën një si them një kthim nga koklart me kokë poshtë, bën një metani për të nderuar ose adhuruar Krishtin dhe nderuar nënën e tij. Duke nxitur pra nënën e tij Virgjëreshën Marinë, nënën e Krishtit, duke nxitur dhe nënën e tij Elisabetën që ajo të profetizojë dhe të ndihet e privilegjuar që Virgjëreshën Marinë, nëna e Zotit, i bëri vizitë asaj. Por Shën Joan Parentesi dhe Pagëzor është një nga dy fëmijët bashkë me Krishtin që shpëtuan nga mania e Herodit, sepse Krishti i shoqëruar nga nëna e tij, Krishti foshnjë, i shoqëruar nga nëna e tij dhe Josifi shkuan në Egjipt, kurse përsëri ëngjët i lajmëroi Shën Zarian dhe Shën Elisabetën dhe fëmijën e tyre ata e quan në Shkretëtir dhe atje u rit larg syve të njëjtë. Në moshën 30 vjeç ai mori misionin nga Perëndia për të lajmëruar izraelitët se Mesia po afrohet. Duke nxitur ta pendoni se u afrua mbretëria e qejve dhe i pagëzonte ata me ujë. Por Shën Joan Parentesi dhe Pagëzor vazhdon edhe sot, pavarësisht se ai ka mbaruar misionin e tij, të jetë një parërendës i Zotit, pra një lajmëtar i Zotit për të na përgatitur rrugën tek Zoti, që kërkon të vi drejt nesh, pra Krishti, ashtu si shkruar në librin e fjalve të profetit Isaia që thot për atë, pra për Joanin. Ja zëri i njeriut që bërtet në shkretir, përgatiti udhën e Zotit, drejtoni shtigjet e ti, çdo lugin të jetë mbushur dhe çdo mal e kodër të jetë e sheshuar, vëndet dredha-dredha të drejtohen, rrugët e vështira të sheshohen, dhe çdo mish do shohë shpëtimin e Perëndisë. Këto fjalë që i kështë thëmë profeti Isaia, i thoshtë edhe Shën Joan Parentesi Pagëzor tek populli i ti. Por, leta interpretojmë, si që në mëson dhe kishën ortodokse, këto fjalë të profetit. Çfarë kuptimi ka shkretëtira, gropat, kodrat? Shkretira nuk është jetë shkretira judes, ku atje u shfajtë dhe Shën Joan Parentesi Pagëzor, pra dhe në lumin Jordan, por shkretira është shpirti njerëzor, ose shpirtër njerëzor, që edhe këtu flasin në fillim fare për izraelitët, të cilët edhe pse kishin ligjin, tempullin, theroren, profetët, përsëri ata ishin të shkret nga ana shpirtërore, pa fruta për Perëndin, sepse ishin vetëm ritualist, dhe sot shkretir nuk është gjë tjetër vetëse shpirti atyre të krishterëve hipokrit, të cilët janë të krishterë me emër, me traditë, por nuk janë të krishterë të vërtet, nuk jetojnë si të krishterë, jetojnë si njerëzit e botës, gënjejnë, vjedhin, tratojnë, mashtrojnë, blasfemojnë, merë me okultizm, magjira, yshtje, diçka tjetër, dhe e quajnë veten të krishterë të thjeshtë se kanë emrin e tillë ose se vinë në këto të kremtet në kishë. Por, këta janë shpirtra të shkretë, dhe këtyre ju drejtohet Shën Joan Parentesi Pagëzor, pra, këtyre shpirtrave të shkretë që kanë humbur hirën e Perëndisë që simbolizohet me hujin, me ujin. Dhe Shën Joani Parentesi dhe Pagëzor flet për pjellorin e shpirtit njerëzor. Pra, shpirti njerëzor nuk duhet të jetë i shkretë, po duhet të jetë pjellor, duhet të jetë si një lloj peme e mbjellur që jep fruta. Dhe këtu bëhet fjalë për frutat e shpirtit shenjtë, dashuri, gëzim, paqe, durim, mirëdashje,
mirësi, besim, zërbëllëci, vetë kontrol. Pra, këta lloj të krishterës, pra të shkret, edhe pse luten, mbeten të shkret pa hirë, sepse Zoti nuk i dëgjon për shkak të hipokrizisë së tyre, duke i thënë, përse më thrisni Zot, Zot, dhe nuk i bëni ato që ju them unë së një kur, largoni nga unë ju të gjithë që bëni pauci. Ose si shtot dhe Shën Jakovi, besimi pa vepra është i vdekur. Shën Joani nxit si atëre dhe sot, përgatitni udhën e Zotit, që do thotë të bëni gati për ardhjen e Zotit në jetën tonë. Duhet të kemi një ndryshim moral. Ky ndryshim duhet të ndodhë jo thjesht në rrafshin ligjor, intelektual apo formal, thjesht në rituale, por duhet të ndodhë në botën tonë të brendshme, në zemrën tonë, sepse zemra është vendi ku rri Zoti dhe aty takohet me njeriu. Ashtu si na thuhet dhe fjalët e urta, birë në ma zëmrën tënde. Fatkesisht njerëzit kërkojnë t'i afrohen Zotit, edhe ata ta të quajtë u krishter, me intelekt, me rituale, me tradita, që në vetvete nuk janë të këqija, por në qofë se mbetim vetëm këtë rafsh, dhe nuk hapim shpirtin, zëmrën Zotit, atëre Zotit do t'jetë gjithmoni i huaj për ne, dhe nuk do vonoj shumë, dhe ne do t'a praktisim Zotin. Sepse jemi hipokrit. Hipokrizia dhe formaliteti ynë e pengojnë Krishtin të vinë në jetën tonë, sepse Zoti thotë, ky popull më afrohet me gojë dhe më nderon me buzë, por zemra e tyre ri larg meje. Vazhdon Shën Joani të na thotë pa ato fjalë, çdo lugin të jetë e mbushur, që do të thotë të nderohet njeriu i ulur, i groposur, i nëpërkëmbur, nga një shoqëri e egër materialiste, egoiste, që karakterizon edhe të krishterët sot, të cilët janë të pandjeshën për vuajtjet, për fatkesitë të tjerëve, të atyre që janë afër, thjesht shikojnë interesat e tyre, thjesht bëjnë disa shërbesa formale, por nuk e ndihmojnë të afërm. Nuk është thjesht vetëm ndihma fizike, materiale, por në mënyrë veçantë ndihma shpirtërore, për t'i thënë të vërtetën të afërmit tënd dhe për ta drejtuar atë tek Zoti. Ky njeri i nëpërkëmbur, pra që neve shohim për ditë, duhet vlerësohet nga nes, pra, sepse ai ka dinjitet si neve, është njeri ikon e Perëndis. Dhe vetë Krishti tha, sa herë jo keni bërë ndonjërit për këtyre më të vegjëve, ma keni bërë mua. Çdo mal e kodër duhet jetë sheshuar, do me thënë krenaria dhe arroganca fariseike, fetare dhe ajo e pushtetarve sekular, duhet të përullet, sepse nuk duhet të arrojmë, Perëndia i kundërvihet krenarve, mendjemdhëve, po i jep hir të përullëve. Vende drella duhet të drejtohen. Do thot rruga e mëkatarve që devijojnë nga ligji, nga morali, si e prostitutës, tagrambresit, vjetësit, gënjeshtarit, lakmiqarit, dhe këtu futet edhe magjit, edhe çdo gjë okultiste, që fatkesisht sot është në modë dhe jo vetëm paganët, ose ateistët, ose njerëzit jo të krishterë, por madje edhe të krishterët e ushtrojnë nga një gjë e trashëguar, ose një forcë zakoni, ose duke infektuar nga kjo botë okultiste, që po themi është një botë ku ndikon frymrat gënjeshtare, këta persona duhet të ndryshojnë, pra nuk duhet të jenë në një jetë drella, her majtas, her djathas, por do të mbaj një rrugë të drejtë, një rrugë me sinqeritet, me pendim dhe me përkushtim. Sepse Zoti është i drejtë. Zoti thotë mos ty e kurorën, Zoti thotë mos kurvëro, Zoti thotë mos vidhë, Zoti thotë mos gënje, Zoti thotë mos lakmo. Zoti thotë mos u merë me yshtje, Zoti thotë mos u merë me magji, Zoti thotë mos malko, po bekoni. Rrugët e vështira të sheshojnë. Që do thot, arroganca, dhuna psikologjike dhe fizike duhet të ndaloj dhe ashpërsia e zemrës duhet të zbutet nga njerëzit e ashpër. Çdo mish do të shoh shpëtimin e Perëndis. Pra, Zoti nuk do shpëtimin e disa njerëzve, siç mendonin izraelitët, ose siç mendojmë dhe ne, Zoti do vetëm shpëtimin e të krishterëve, pra të fisit tonë, familjarëve tanë, ose të feson dhe besimit ton. Pa tjetër që nuk ka shpëtim tjetër veç besimin në
Krishtin dhe sipas kishës ortodokse, pas traditës ortodokse. Por në këtë besim janë të thirrur të gjithë njerëzit, prandaj ne nuk mund të mbyllim derën X-it ose Y-in sepse ai nuk është I besës son ose I traditës son ose I familjes son. Kisha është hapur për gjithë njerëzit që duan shpëtim në Krishtin sipas misterëve të saj. Zoti dëshiron që gjithë njerëzit të shpëtohen dhe të njohin të vërtetën. Prandaj edhe neve duhet të dëshirojmë, siç thotë Shën Johan Pagëzori, të gjithë të njohin Krishtin dhe të shpëtohen. Prandaj thuhet dashuria kalon nga kolindjetra. Pra nëse ne duam një person, atë duhet I themi të vërtetën, duhet ta çojmë në bashkim me Krishtin, pra duhet ta çojmë në pagëzim ose në pendim rrëfim ose në misteret e kishës. Ndryshe, ne nuk kemi dashuri të vërtet, po kemi thjesht dashuri instinktive biologjike, si që kanë shtazët, insektet e diçka tjetër. Sipas Parencit, I gjithë ndryshimi moral vjen nga pendimi. Prandaj Shën Johani vazhdon e na thot dhe sot pa ato fjalë që u tha njerëzve në atë kohë, që ishin në shkretir. Pendoni se mbretëria e qiellit është afër. Profeti Johan, zëri I fjalës së Krishtit, vazhdon dhe është I qartë, I drejtë për drejtë dhe sot me njerëzit që duan shpëtimin në birën e Perëndisë. Ai pra u thoshte turmave që shkonin të pagëzoheshin prej tij, në shenjë pendimi. Pjell në përkash, kush ju mësoj t'i aratisen I zëmërimit që po vjen? Bëni pra frutet të denja pendimi, mos filloni të thoni brënda jush, ne kemi Abrahamin për atë. Dhe unë po e them se Perëndia mund të nxjerë edhe fëmijë Abrahamit edhe nga këta gurë. Ta është më sopat o vunë në rejnë të pemve, çdo pemë që nuk jep frytë të mirë do të pritet dhe do t'i dhe në zjarë. Pra, shikoni çfarë thotë Shën Johan Parencë e Pagëzor. Pendoni dhe fjala pendim nuk do të thotë thjesht një më fal, thjesht derë dy pika lot, thjesht të thuash më vjen keq. Pendim do të thotë të jesh I vërtet me veten, të jesh I sinqert me Zotin ose me atë që ke bërë të keqen dhe pendim do thotë të ndryshosh në mënyrë rrënjësore. Pra një kthim 180 gradë nga një rrugë e gabuar. Dhe pendimi nuk është vetëm rrafshin emocional. Pendimi është në gjithë qenien tënde dhe në marrëdhënien shoqërore. Prandaj bëni vepra të denja pendimit. Ai përdor një figurë alegorike që është edhe sot, si them, po ashtu me të njëjtin intensitet, pjell në përkash. Çdo më thon pjell në përkash. Ai thoshte izraelitëve se ju jeni pjell në përkash. Pra, paraqiteni si besimtar, paraqiteni si njerëz që keni ligjin, keni traditën, doni Zotin. Po në të vërtetë ju jeni mëkatar dhe madje jeni më mëkatar se etri tuaj që vran profetët. Dhe ai brez që po fliste Shën Johan Parencë e Pagëzor, ai brez do vriste vet Johan Parencë e Pagëzor, pra nëpërmjet Herodit, por nëpërmjet kërpriftrimve dhe Herodit, djalit të Herodit të madh, do vriste vet Krishtin që Johani pra e kishte paralajmëruar. Pra, ju jeni më të këqij se pasardhësit tuaj, jo vetëm duke imituar të keqen e trashëguar, por duke rritur intensitetin e saj. Ashtu si pjella e në përkës ose klyshi në përkës është më jelmatisur se vetë në përka. Kush ju mësoj t'i aratiseni zëmërimit që po vjen? Këto fjalë, që janë duken të rënda kur I dëgjojmë, por kanë, si thash, kuptim dhe janë të domozoshme edhe sot, dhe duhet kuptojmë se tek Perëndia nuk mund të shkojmë me hipokrizi, tek Perëndia nuk mund të shkojmë me gënjeshtër, tek Perëndia nuk mund të shkojmë duke mbuluar fajet e mëkatet tona. Perëndia të bën një skaner, të njeh, të di të ardhmen, të di çfarë ke bërë, të di çfarë do të bësh, di gjithçka për ty. Prandaj, si themi, te Perëndia shfaqemi lakuriq, nuk fshihemi dot. Dhe shpeshherë njerëzit përpiqen të mashtrojnë, mendojnë ata, Perëndin siç mashtrojnë dhe njerëzit, të shfaqen si besimtar, të shfaqen si njerëz që duan Zotin, duan ndryshimin, por vazhdojnë në mëkatet e tyre, të cilat në një farë mënyrë I mbulojnë, në një farë mënyrë i mbështjellin me një lloj fetarizimi, me një lloj virtuti që është I gënjeshtër, sepse nuk ka fryte pendimi dhe nuk janë vepra të pëlqyera nga Perëndia, se bëhen me hipokrizi, bëhen me egoizëm dhe siç thash, nuk janë të vërteta. Pra, nuk është një pendim I sinqert
që do vërtet kthimin, korrigjimin, ndryshimin e gjithë qenies njerëzore, po vetëm, thjesht disa arnime të jetës, po jo një ndryshim esencial. Dhe pjell në përkash është diçka që na përshtatet edhe neve sot. Pra, e ka fjalën për ata të krishterë, të cilët vazhdojnë shëmbullin e prindërve tyre. Do me thënë, në qovë se prindrit, shtë gjyshit tanë, me dashje pa dashje, me dije pa dije, ata u bën armisht të krishtit, armisht të kishës, pra larguan nga besimi, do që një rrug të gënjeshtë, një rrug të mashtrimit, një rrug të magjis, ose një rrug të falit, një rrug të prishjesh dhe të shkatrimit dhe të institucionit kishtar, si që fatkesisht ndodhi në Shqipëri, ka të krishterë që vinë nga familjet e tila, por nuk ndryshojnë. Vazhdojnë dhe ata të luftojnë kishën, vazhdojnë dhe ata të ecin në gjurmën e etërve tyre. Dhe pa tjetër që këta janë pjellë në përkësh, dhe ndoshta do bëhen më të ligjë se prindrit e tyre, sepse e keqja në farë mënyre rrit atë intensitetin e saj nga brezi në brez. Dhe shikoni çfarë thotë, mos filloni të thoni brenda jush se kemi Abrahamin për atë. Izraelitët mendonin se lidhjet e gjakut që kishin ata me njëri tjetrin ishin të mjaftueshme të shpëtonin zemërimin e Perëndisë. Por Joani, parenci i Krishtit, mësonte se marrëdhëniet e gjakut nuk kanë asnjë fuqi përpara Perëndisë, sepse Perëndia nuk na shikon në lidhjet e gjakut, por në lidhje shpirtërore. Si thotë, dhe ata që u lindën për Perëndisë jo prej dëshirimit të burrit, as për lidhje gjaku, por e për Perëndisë, pra u lindën nëpërmjet pagëzimit. Nuk të bën të krishterë, sepse ke traditë krishterë, ke nënën, babën, gjyshin, së gjyshin krishterë, ose mund t'i kesh dhe prit, mund t'i kesh në fisin tënd episkop, siç ose murgjer, murgesha, siç buren disa, un kam kështu, un kam qenë i ati ose i asaj, kjo nuk të bën të krishterë qoftë ti nuk i pagëzuan emërtatit të birë dhe shpirtit shenjë. Dhe mbi gjitha nuk bën krishterë as të pagëzimi, bën krishterë jeta. Pra, ka sot, si që thash, të krishterë që mendojnë se lidhjet gjakut janë të mjaftueshme për shpëtimin e tyre, këta gënjen, sepse do të përbuzen si që përbuz dhe Izraeli. Dhe harojnë se tek Perëndia nuk ka nipa dhe mbesa, po tek Perëndia ka vetëm bi. Joani vazhdon dhe thotë, por ju them se Perëndia mund nxjerr fëmijë Abrahamit edhe nga këta gurë. Zoti vërtet dhe nga gurët mund të bëjë njerëz besimtar, siç bëri Adamin nga balta. Por kuptimi është alegorik, që do thotë sot mund të ketë njerëz që nuk e njohin fare Krishtin, nuk kanë lidhje me Krishtin, janë si ata gurët pa shpirt, pa zemër, pa besim, por që nesër këta me ndërhyrjen e Perëndisë dhe me dëshirën e tyre ata mund bëhen krishterë. Dhe ata mund bëjnë gurë të kishës për ndërtimin shpirtëror të trupit të Krishtit që rritet gjatë shekujve. Kurse, ata tash të quajtur krishterë, ata e humbin dhe besimin, e humbin edhe ato lloj tradite dhe largohen nga kisha dhe bëjnë gurë të ftohtë. Prandaj, Perëndia ka fuqi që një gjë që është inekzistent, ta sjellë në ekzistencë, aq më tepër dhe një njeri që nuk beson ta bëj besimtar, por jo në mënyrë arbitrare. Perëndia i përgjigjet dëshirës së njeriu. Qose njeriu dëshiron dhe Perëndia po ashtu bashkë vepron. Zoti është ai që nxit i pari dhe pra Zoti afron njeriu përgjigjet dhe duhet ta pranoj. Dhe shpëtimi është një sinergji ndërmjet hirit Perëndisë dhe përpjekjes dhe besimit njerëzor. Dhe sot po ashtu shikojmë që ka të krishterë me emër me traditë larguar nga kisha dhe ka ata që nuk ishin të krishterë që janë bërë krishterë dhe janë bërë pjesë integrale e kishës. Ja bërë gurë të gjallë të kishës, dhe kështu ata bëjmë pjesë e popullit të Perëndisë. Tash më sopata u vunë në rrënjë të pemve, çdo pemë që nuk jep frut të mirë do të pritet dhe do të hidhet në zjarr. Kjo është prej e ashpër, pa tjetër është një figurë alegorike, por që tregon gjyqin e drejtë të Zotit. Zoti është i dashur, po Zoti është dhe i drejtë. Ai është i drejtë, pra gjykon se cilin si pas veprave ti. Dhe këtu shënjon parencit e pagëzor, na tregon se ne jemi si pemë të mbjedhura në baçën e Zotit, në kishën e Zotit. Dhe mbjedhja fillon që në momentin që ne pagëzohemi, aty hidhet fara e besimit. Dhe që nga i moment njeriu duhet të rritet këtë farë të besimit, të arrisë, të bëj një bim, të bëj një pemë, të mbushi me lule,
me fruta. Dhe në fund, Zoti ti marri këto fruta. Dhe pa tjetër, Krishti është dhe ikon e bujkut dhe ne jemi ikona e pemës. Por, ashtu si një bujk mbjet një pemë që jo vetëm të bëj hije dhe tjetë një pemë dekorative, po mbjet një pemë frutore, atjetër a i kërkon fruta. Dhe në qoftë se kjo pemë për 3 vjetë nuk je fruta, atere mund të alet dhe një vit, dhe në qoftë se nuk je fruta, atere kjo pemë, si them, pritet dhe hitet në zjarë. Kështu dhe Zoti vepron me neve. Ai na mbjell, na mbjell farën e besimit, fjalën e tij dhe ai pret duke evaditur me hirin e Shpirtit të Shenjtë, me misteret e kishës që të rritet kjo bim dhe të japi lule dhe fruta. Pret me durim Zoti dhe në qoftë se ne nuk japim fruta, atëre ai na jep dhe një kohë tjetër, por dhe durimi Perëndis ka fund. Atëre vjen gjykimi, vjen vdekja. Është një sopat që të shkëput në mënyrë të shpejtë dhe në mënyrë të papritur nga bota dhe ti i përfundon si një pemë pa fruta që pritesh dhe hidhet në zjarr dhe këtu e ka fjalën për ferrin. Pra mësimi i profetit Joan për pendimin si rruga që afron tek Zoti dhe shpëtimi nuk është filozofik, por është një mësim praktik, sepse ai vazhdonte dhe thoshte: bëni vepra të drejta pendimit, domethënë të ktheni atë që keni marrë padrejtisht, të kërkoni falje atij që keni bërë keq, të thuash të vërtetën kundër gënjeshtrës, shpifjes dhe intrigës që ke bërë tjetrit. Por pendimi do shoqëruar dhe me vepra për dëllimi, që shlyen mëkatet tona. Dhe turma e pyeste duke thënë: "Ne ç'të bëjmë?" Si dhe ai duke përgjigjur tha atyre: "Ai që ka dy tunika, dy rroba, ti ndaj me atë që s'ka, dhe ai që ka të hajë të veproj po kështu." Ta grambëlesve u thoshte: "Mos mblidhni asgjë taks më tepër nga që u është urdhëruar." Dhe ushtarve u thoshte: "Mos bëni shantazh njeriu, mos bëni akuza të reme, kërkujt dhe jeni të kënaqur me pagën tuaj." Joani na thoshte se shpëtimi nuk vjen vetëm me pendim, por dhe me një flijim të Krishtit. Pra, nuk mjafton vetëm të kërkojmë falje, por ne duhet bashkojmë me Krishtin, i cili është qingji Perëndis që shtyen mëkatet e botës. Dhe këtë e tregoi Joani, që i tha: "Ja qingji Perëndis që shtyen mëkatet e botës." Ai prap, duke qenë në krahët e Krishtit, këtë na thot: "Nuk shpëtoni thjesht se kërkoni falje, nuk shpëtoni thjesht se pendoni, nuk shpëtoni thjesht se bëni vepra të mira, shpëtoni me gjakun e Krishtit." Si thot dhe apostulli Petru, nuk kemi të blerë me ardhmë me argjend, por me gjakun e Krishtit, qingjit e Perëndis që shtyjnë mëkatet tona. Dhe kur bashkohemi me gjakun e Krishtit, me vdekjen e Krishtit në kryq, bashkohemi kur jemi të pagëzuar. Dhe vetë Joani thoshte: "Unë ju pagëzoj me ujë, por vjen ai, pra e ka fjalën për Krishtin, që është më i fortë se unë, ai do t'ju pagëzoj me frymë të shenjtë dhe me zjarr." Profeti Parënës dhe pagëzor Joan nuk na flet vetëm me fjalë, por me gjithë qenien e tij. Qenia e tij oshënare. Veshja e tij ishte e përkohur, pra ishte shumë e thjeshtë. Ai ishte veshur me një lëkurë devem edhe me një rip në trupin e tij. Ushej në mënyrë asketike ekstreme, pra me mjalt të egër dhe me karkaleca. Disa mendojnë se është karkaleca është një lloj kështu insektesh. Karkaleca, siç e shpjegojnë në shkretin e Odes, është një lloj bime që rritet dhe e hani njerëzit e varfër, mjeran, që s'kishin çatani, shkonin kpustin këtë bim që rritej në tokë dhe e hanin dhe quhet bim si karkaleca, ashtu e ka emrin. Dhe ai ndryshonte nga të gjithë të parat asaj kohe, kryepriftërinë, të cilët jetonin në luks, dhe ishin besimtar hipokrit, dhe ai ishte antitezë për ata. Mësimi i tij tronditë të gjithë Izraelin dhe më shumë njerëzit, por dhe krerët e popullit që mendonin se kishte ardhur Mesia, Krishti, siç e mendonin ata. Ai ju thoi të udhënve, sepse udhënë dërguan nga Jeruzalimi priftërin dhe levit për ta pyetur kush je ti. Ai edhe rrëfeu e nuk e mohoi duke thënë: "Unë nuk jam Krishti. Unë jam zëri i atij që bërtet në shkretir drejtoni udhën e Zotit, sikur tha profeti Isaia. Midis ush të ai që nuk e njini, ai që vjen pas me, më paraprin, i cili nuk jam i denjë të zgjidh liset e sandaleve të tij." Kurse tek nxënësit e tij thoshte: "Ju vet nuk më jeni dëshmitar se thash, unë nuk jam Krishti, por jam dërguar para ti." Ai ka nusen, ai që ka nusen është dhëndri, por miku i dhëndrit, tek këtu e ka fjalën për vete, që është i pranishëm dhe dëgjon gëzohet shumë për zërin e dhëndrit, e ka fjalën për Krishtin,
Prandaj ky gëzim është plotësuar. Ai duhet të rritet, ne ka fjalën për Krishtin, dhe unë duhet të zvoglohem. Ai që vjen nga lart është për mbi të gjithë. Ai që vjen nga dheu është nga dheu. Ai që vjen nga qielli është për mbi të gjithë, dhe këtu ka fjalën për Krishtin. Shikoni se Shën Johan Parenci Pagëzor kishte virtutin themelor për ulësinë ndaj vetë Zotit. I Shën Johan Parenci u thoshte veçanërisht atyre që e thirrën si them për ta nderuar që unë nuk jam Krishti dhe nuk e pranoj ndenjën e Krishtit. Pavarësisht se njerëzit e nderonin, madje ai thot unë nuk jam ndenjë ti zgjidhsan lisat e sandale. Kjo është një punë që e bënin sklevrit për zotrit e tyre. Pra e shikoni se si Johani e quan veten përpara Zotit, dhe kjo është në antitezë me shumë të tjerë që kanë një status madje edhe në kishë, që harojnë se janë njerëz dhe mendojnë se ata janë Zotin në tokë. Kjo është një gabim shumë i madh. Shën Johani që ishte shenjtori më i madh, njeriu më i madh i lindur nga barku i gruas, që i dha nder vetëm Krishti, shikoni çfarë porosi e kishte dhe çfarë jetë bënte, Dhe ky është modeli i një besimtari të përsosur dhe të përkryer. Dhe Shën Johan Parenci Pagëzor na mëson edhe me fundin e tij martirik. Neve thamë në 29 të gushtit kremtojmë edhe martirizimin ose prerjen e kokës së Shën Johan Parenci Pagëzor. Sepse Herodi, djali Herodi të madh është ai që përndoqi Krishtin, kurse Herodi Antipa është djali i Herodit të madh, si biri dhe ati ishin njësoj, pjell të djalit. Pra Herodi e kishte arrestuar Johanin sepse dhe kishte hedhur në pranga dhe kishte futur në burg për shkak të Herodiatës, gruas së Filipit të vllajt të tij, sepse Johani thoshte, nuk është e lejueshme të bashkëtosh me të. Pra Herod Antipa kishte marr gruan e vllajt të tij Filipit, ja kishte rrëmbyer dhe bashkëtonte me të që quhet Herodiatë. Ai pra nuk pati frikë pra Johani për ta qortuar edhe vet Herodin, i cili ishte si një mbret për izraelitë, kishte vendosur romakët, por Shën Johani nuk ishte një frikacak. Pavarësisht se Herodi ishte njëri gjakpirës, njëri që kishte pushtet të madh, dhe kishte edhe Romën nga pas, prap Johani e demaskoi atë sepse ai mbante përgjegjësi, se njerëzit mendonin në qoftë jeton kështu mbreti do jetojmë dhe ne. Dhe po ashtu në qoftë se Johani nuk ishte guxim ta qortonte mbretin, çfarë kur ajo do t'i thoshte njerëzve pendohuni, pra do të ishte një profet gënjeshtar. Prandaj Johani foli edhe mbretit sepse mbreti mban përgjegjësi për popullin. Dhe siç është mbreti, është edhe populli. Dhe prandaj ky është një profet i madh. Dhe është një profet i madh dhe një akuz për të gjithë ata të cilët kanë, si thash, një status edhe brenda kishës po të thonë të vërtetën, por të rriqen, frikësohen nga pushtetarët, nga njerëzit me pozitë dhe përpiqen të krijojnë një marrëdhënie paqësore, mos ta thonë të vërtetën, të sillen me oportunizëm, por Zoti është i drejtë. Zoti do të dënojë të tillë bashkëpunëtor të së keqes, të tillë frikacak, të cilët kanë frikë ta thonë të vërtetën, sepse kanë frikë se u mbasin pushtetin e tyre, u mbasin pozitën e tyre, u mbasin interesat e tyre, u mbasin karrierën e tyre, Zoti nuk i do frikacakët. Ai thot këto fjalë: kush fiton do të trashëgoj të gjitha gjërat dhe do të jem për të Perëndi, dhe ai do të jetë për mua bir. Kurse për frikacakët dhe të pabesët dhe të neveritshmit dhe vrasit dhe kurvrusit dhe magjistarët dhe idhujtarët dhe gjithë gënjeshtarët, pjesa aty do të jetë në liçeni që digjet në zjarr dhe squfur, që është dekja e dytë. Të thuash vërtetën e Zotit patjetër nuk është e lehtë, madje t'ia thuash dhe atyre të cilët kanë pushtet, kjo të rrezikon. Por patjetër që kjo të jep një nder të madh, sepse mund të të bëj një martir, ashtu siç u bë martir edhe Shën Johan Parenci Pagëzor, i cili e mbylli jetën e tij në mënyrë martirike në moshën 30 vjeçe. Dhe vetë Krishti lumuron ata që do veprojnë si Johan Parenci Pagëzor. Lum ju kur ju përndjekin për hir të drejtësisë, sepse tyre është mbretëria e qiellit. Lum ju kur ju shajnë dhe do t'ju përndjekin duke gënjur, do thonë të gjitha të zezat kundër jush për shkakun tim.
gëzoni dhe ngazëlloni, sepse shpërblimi juaj është i madh në qiell, sepse kështu i kanë përndjekur profetët që qenë përpara jush. Pra, shën Johan Parencë dhe pagëzor, si shtam, është shëmbulli edhe një fundi martirik, i cili na bashkon me Krishtin, na bën të ngjashëm me Krishtin. Shën Johan Parencë i pagëzor ndërohet nga kisha si një angjël tokësor, prandaj dhe ai shfaqet edhe me krah angjëlli, sepse ashtu quhet nga profeti, do dërgoj përpara teje angjëllin tim, shfaqet dhe është profeti më i madh dhe i fundi i profetëve. Të gjithë profetët e panë Krishtin në imazh, në vegime, ose folën, por nuk arritën si Johan Parencë i pagëzor ta shifte dhe ta prekte Krishtin, ta pagëzonte Krishtin, që është biri i Zotit dhe biri i njeriut. Dhe diçka tjetër, shën Johan Parencë i pagëzor është apostulli i parë, sepse ai e njohti Krishtin dhe e tregoi Krishtin, ja qingji perëndis që shtyën mëkatet e botës, është dhe martir, sepse u martirizua për hir të moralit, për hir të së vërtetës, për hir të drejtësisë. Prandaj është kaq i madh. Herodi bëri në ditëlindjen e tij, që e bëri me egoizëm për të treguar veten e tij, për të mburur, bëri krimin më të madh, ai dha urdhër për të prerë koka Johan Parencë pagëzor, sepse vajza Herodiadës Solomeja, një kurv, kërceu për para njerëzve në mënyrë provokative dhe Herodit njëri i mbushur me epsh, që nuk pyeste kë kishte për para fëmi a grua, dhe çdo lloj gjë që ati interesonte dhe i bënte epsh, a je deshte për vete, i tha Solomes, kërko çfarë të duash dhe do të japë, kërko edhe gjysmën e mbretërisë. Atëre Solomeja, kjo kurvick, e cila kërceu në mënyrë të tillë dhe kështu quhet, mos u çuditni për këtë fjalë, lexoni interpretimin ose më mirë themi lexoni himnet e kishës, e quan Solomen një kurv, sepse tillë ishte ajo. Dhe kjo kërkoi nga nëna e vet, kërkoi çfarë ti them Herodi, çfarë të përfitoj. Dhe Herodiata, kjo ndyrësire e lig, kjo pjellë e djalit, ta kërkoi kokën e Johan Pagëzorit. Atëherë Herodi kishte bërë betim gjoja, ky njeri i moralshëm, që ishte njeriu më i pamoralshëm që ekzistonte, gjoja për hir të betimit i erdhi keq dhe dërgoi një ushtar dhe i pren kokën Johan Parencë i pagëzor dhe koka ju dha Herodiatës. Atëherë Herodiata thonë që e holli kokën në gjirizet e pallatit, në për shkak të liksisë së saj, kurse trupin e morën nxënësit e Johanit edhe e varrosën. Kështu përfundoi ky profet kaq i madh. Do thoni juve, si e lejoj Zoti një gjë të tillë? Por është ekonomia e Perëndisë. Sepse Perëndia në këtë tokë nuk na ka rujtur lavdi e ndere, por Perëndia lavdin dhe ndere ka rujtur për jetën e përjetshme. Vetë Krishti erdhi në këtë tokë edhe u përul, i bindur dhe në vdekje, vdekje kryqi. Pra, ai nuk e llogariti veten, që ishte Perëndi, por u shfaq si njeri i përulur dhe pranoi vdekje të turshme në kryq. Por Parencë i Krishtit ishte Johan Parencë i pagëzor, i cili e vdiq me këtë vdekje të prerjes së kokës nga njerëz të pamoralshëm. Dhe vdekja martirike e Johanit ishte një paralajmëri për vdekjen e Krishtit. Siç kishin vepruar me Parencën e Krishtit, do veproni dhe me Krishtin. Por dhe diçka tjetër, që ekonomi e Perëndisë që Johani të vdiste përpara Krishtit dhe si shpirt ai të zbriste në botën e të vdekurve në atë. Ashtu si që pararendës të këtë gjallët, u bë pararendës e Krishtit dhe në botën e hadit. Që kur vajti Krishti, Johani kishte bërë punën e ti, kishte paralajmëruar që Krishti, Mesia, ka ardhur, është lartë në tokë, unë e pagëzova, dhe ai pra është parendës e Krishtit edhe në had. Dhe pastaj Krishti, bashkë me shpirtat e të drejve, me Adamin dhe Evën, kur ai shkoi në had dhe unë gjallë, e mori shpirtin e Johanit, e shoi në qiell dhe i dha lavdin që meritonte Johani si shenjtori më i madh i kishës sonë, ashtu si nderonte kishën ortodokse. Kështu pra, të dashur më Krishtin, ne nderojmë shën Johan Parencën e pagëzor, por dhe të fundit të themi është Zoti i drejtë. Çfarë ka bërë njeriu në këtë botë do ta pësoj, ose e mirë ose e keqe, sidomos për ata që nuk pendohen. Dhe tani do thoni juve si përfundoi Solomeja, kjo kurvick
që kërkoi prej nënës së saj kokën e Joan Parencë së pagëzor. Herodin, Herodiadën dhe Solomen e arrestuan romakët dhe e çuan në Spanjë, dhe aty e internuan. Dhe aty Herodi ne dim se ka vdekur në mënyrë të frikshme, të tmerrshme, krimbat i angrën trupin e tij, dhe ai vdiq me dhimbje për së gjalli, por dim se edhe Herodiata vdiq në mënyrë të frikshme, kurse Solomeja vdiq në mënyrë të tillë. Ajo ra në një, duke ecur me karrocë, ra në një lum i cili ishte gjysmë i ngrirë dhe akujt u bashkuan në qafën e Solomes. Dhe ajo nuk din të çfarë bënte, lëviste këmbët në ujë, ashtu siç lëviste kur kërcente, dhe më në fund erdi një acop akull i madh dhe apreu kokën Solomes. Kështu përfundoi kjo pjellë e djalit, sipas punëve që ajo kishte bërë. Kurse koka e shën Joan Parencë pagëzor është gjetur dhe kisha e ortodokse nderon gjetjen e parë, të dytë dhe të tretë të kokës, ndodhet sot koka e shën Joan Parencë pagëzor, dhe kemi mundësi dhe të nderojmë, po ashtu edhe dy krahët e tij dhe krahu që pagëzoi Krishtin. Dhe shën Joan Parencë pagëzor është shenjtori më madh, është profet, është apostull, është martir. Dhe shembulli për të gjithë ne që duam të shpëtojmë në Krishtin, por dhe shembulli për gjithë neve, ose në mënyrë veçantë për gjithë ata që ka një shërbim të veçantë në kishë për të afruar njerëzit të Krishtit, për qënë parencë të Krishtit. Dhe duke par, pasur shembullat atë dhe imitim, si shta dhe Joani, Krishti duhet lartësohet dhe unë duhet të përulem. Amin. Love them.